Chando, chao, un sacamar na luz e a preda. Vai. Ku ndodhi olla, çfarë di? Ja, ti do ta voli nga atje. He, na nisë një foto ke bërë? Kemi pamje. Po çfarë do bëjmë ne? Ja fiton ajo, çfarë? Çfarë fiton? Se ne do ndrim tonë. Ku i ke fishe këto martë do? Të kam nisur foto në redaksin dhe në email. Nuk ja kam iden, vaj, këta si ja kam iden. Nuk do t'as bloj që mos flas kod. Se këtu jam sa erda, po siguroj pamje tani.